Matteo Salvini, lider i Partisë Lidhja, një nga forcat kryesore të koalicionit të qendrës së djathtë italiane, e një nga polet politike më të favorizuara nga sondazhet për të fituar zgjedhjet e parakoshme të 25 shtatorit, në një intervistë ekskluzive për RTV Ora e Ora News, u ka kërkuar votën shqiptarëve emigrantë atje. Prioritario, se il centrodestra vincerà. Lidhja është një lëvizje autonomisë, identitetit, Europës së popujve. E u kërkoi edhe shqiptarëve të Italisë të zgjedhin lidhjen, të zgjedhin ndeshmërinë, rregullat dhe punësimin. Në Itali numërohen rreth 700.000 prej tyre, një pjesë e mirë e të cilëve me të drejtë vote në këto zgjedhje. Matteo Salvini ka një konsiderat të veçantë për ta. Domenica 25 settembre. Jeni një popull i pranishëm në të gjithë territorin italian. E përbërë në shumë raste nga gra e burra të mirë që punojnë. E nëse ka disa që gabojnë, ashtu si që ka dhe italian, është e drejt të denohen. Edhe pse shprehet se ka raporte të ndursilla me politikan shqiptar, thotë se marrëdhëniet midis dy vendeve duhet të vijojnë të forcohen. Duhet i bëjmë më të ngushta raportet mes Shqipërisë e Italisë, që kohët e fundit janë rralluar për faj dhe të qeverive italiane e të një bashkim europian të hutuar. Teksa në ndajnë vetëm 5 ditë nga zgjedhjet e parakoshme në Itali, një nga institutet më të njohura të analizave e studimeve politike e Demopolis, ka publikuar sondazhin e tij të fundit, sipas të cilit qendra e djathtë italiane, drejtuar nga Giorgia Meloni e Fratelli d'Italia, mund të marrë 46.5% të preferencës së votës së italianëve.